Dy të rinj, 19 dhe 20 vjeçar janë vënë pranga nga policia e Mirditës, pasi morën peng për disa minuta një bashkëmoshatar të tyre. Policia thot se veprimin e bën me qëllim për t'i marrë një shumë prej 220.000 lekësh, që duket se e poseduan vetëm për disa momente që tashmë do t'i kushtojnë edhe izolimin në qeli. Më Brozi, banues në Rrëshen, dhe E Tusha, banues në Durrës, akuzohen se kanë marrë me forcë në makinën e tyre një 19 vjeçar dhe më pas se kanë mbajtur peng në garazhin e një pallati, një skenar ky që shfaqet në filma. Pas dorëzimit të shumës monetare, prej në tyre e kanë lënë të lirë, ndërsa ky i fundit ka arritur të njoftojë menjëherë policinë. Në cilësinë e provës, sipas deklaratës për mediet, është sekuestruar makina tip Audi e përdorur për veprën penale, si dhe shuma monetare prej 220.000 lekësh. Po ashtu edhe dy celular që ata kishin me vete janë në dorën e forcave blu, ku pritet dhe ekspertiza për të verifikuar komunikimet. Tashmë do të jetë prokuroria e Lezhës që do të vijojë hetimet me dy akuza, heqja e palishme e lirisë dhe vjedhja me dhunë të kryera në bashkëpunim.